Orada her şeyden önce insan olarak insanlarla irtibat kurmalarını, sonra da kendi sorumluluklarını onlara hatırlattı ki bütün herkes tarafından bu konuşma beğenilmişti. Ndonse kryeministri në atë periudhë ishte mjaft të i zënë me fushatën përkatëse që zhvilloi në Turqi, ai vendosi që të linte për disa kohë këtë fushatë dhe t'i bashkoi grupit të diplomuarve në Universitetin Fatih. Pikërisht sepse ai ishte një njerëz i cili vinte nga bota e politikës dhe duhet patjetër që të ndiqte këto zhvillime pra që zhvilloheshin në nivel universitar. Mezun olan öğrencilerimizi Fatih Üniversitesi'nde master doktora yapmaya, mezun olmayanlar da öğrenci değişimleriyle yine sadece Fatih Üniversitesi değil ama Türkiye'deki bütün üniversitelerle değişim programlarını Sayın Rektörümüzün dediği gibi yapabileceklerini hatırlatıyor. Öncelikle öğrencilerimize başarılar diyor. Velilerini ve öğretim üyelerini kutluyor. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Dëshiroj që të theksoj se të gjithë studentët të cilët janë diplomuar në Universitetin e Poka, si në nivelin bachelor, ashtu dhe në nivelin master, kanë të drejtën e tyre që të aplikojnë në programet e ofruara nga Universiteti Fatih. Pra dëshiroj që t'i uroj atyre të gjitha sukseset e mundshme, t'i falenderoj për pjesëmarrjen në këtë ceremoni dhe t'i uroj sukseset të mëtejshme. Faleminderit zot rektor. Dëshiroj të ftoj në skenë drejtorin e Fondacionit të Industrialistëve dhe Biznesmenëve Turq, zotin Veli Sarotoprak, për të mbajtur një fjalim. Sayın Büyükelçi, Sayın Bakan, Sayın Vali, Sayın Rektörler, değerli öğrenciler, Sayın Veliler, hepiniz Epoka Üniversitesi'nin bu güzel, önemli seremonisine hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum, bizi çok sıcak karşıladınız. Nderuar zoti ambasador, nderuar zoti ministër, të nderuar rektor, të nderuar akademik, të nderuar prindër, të nderuar student, ju falenderoj për mirëseardhjen e ngrohtë që na uruat në këtë ceremoni. Ülkenize bu ilk gelişim. Ama gelişime açık, büyümeye, gelişmeye açık bir ülke görüntüsünü, intibasını edindim. Bu ülkeyi ve sizleri kutluyorum. Kendimizi gelen Türk delegasyonu olarak evimizde gibi hissettik. Dëshiroj t'ju falenderoj, kjo është vizita ime e parë në Shqipëri dhe vura re që ju jeni një popull shumë i hapur për zhvillimin. Për këtë arsye ju falenderoj shumë për pritjen e ngrohtë. Bize bu imkanı sağlayan değerli dostum, hemşehrim, Profesör Doktor Şerif Ali Tekaran beyefendiye çok çok teşekkür ediyorum. Në të njëjtën kohë dëshiroj të falenderoj dhe rektorin e Universitetit Fatih Profesor Doktor Şerif Ali Tekalan, i cili na dha këtë mundësi pra që ne të vizitonim Shqipërinë dhe Universitetin Epoka. Epoka Üniversitesi'nin Sayın Rektörü Hasan Hoca'ya, onun teaching staff'ine, öğretim üyelerine, idari personeline çok teşekkür ediyorum. Çok güzel ev sahibi yaptılar bizlere. Në të njëjtën kohë dëshiroj të falenderoj dhe rektorin e Universitetit Epoka, profesor Kaplanin, në të njëjtën kohë dëshiroj të falenderoj dhe stafin akademik dhe administrativ të cilët na pritën me të vërtetë shumë ngrohtë. Bizim Türkçede bir laf vardır. Akıllı adamlar başkalarının tecrübelerinden istifade ederler. Aptal adamlar kendi tecrübelerinden. Në gjuhën turke ka një shprehje: njerëzit e mençur shfrytëzojnë eksperiencën e njerëzve të tjerë, ndërkohë që ata që janë më pak të mençur shfrytëzojnë vetveten. Bir abiniz olarak sizlere şimdi Hayat Üniversitesi'ne atılacaksınız. 3-5 tavsiyem olacak, önerim olacak. Dëshiroj që t'ju jap unë disa këshilla, pasi studentët tam do t'hidhen sot në botën e jetës. Epoka Üniversitesi'ndeki eğitiminiz bitti. Bugünden itibaren Hayat Üniversitesi'ne kayıt oldunuz. Arsimimi në Universitetin Epoka, pra arsimimi juaj në Universitetin Epoka sot përfundoi. Hayat Üniversitesi'nden sevgili çocuklar, mezuniyet yoktur. Eğitim ölünceye kadar sürer. Në fakt, ju sot do të nisni Universitetin e jetës, i cili nuk ka një ceremoni diplomimi. Hayat Üniversitesi'nde başarılı olmak için sürekli öğrenmeye devam edeceksiniz. Në mënyrë që ju të jeni të suksesshëm në Universitetin e jetës, duhet që të arsimoheni vazhdimisht. Kendinizi sürekli yenileyeceksiniz. Duhet që të vetë rinovoheni gjatë gjithë kohës. Unutmayın sevgili çocuklar, şans ancak hazırlıklı olanlara güler.
Mos harroni që fati i buzqesh vetëm atyre që janë të përgatitur. Bir yabancı dil biliyorsanız ikinciyi, iki yabancı dil biliyorsanız üçüncüyü öğreneceksiniz. Hep rakiplerinizden bir adım önde olmalısınız. Në rast se dini një gjuhë të huaj, duhet të mësoni një të dytë. Në rast se dini një të dytë, duhet të mësoni një të tretë. Në këtë mënyrë ju duhet të jeni gjithmonë një hap përpara konkurrentëve tuaj. Ben Epoko Üniversitesi'ni bitirdim. Artık bir şey öğrenmeye gerek yok, bir şey okumama gerek yok dediğiniz anda Hayat Üniversitesi'nde tökezlersiniz, sınıfta kalırsınız ve kaybedersiniz. Në momentin që ju do t'i thoni vetes, kam mbaruar Universitetin Epoka, nuk kam nevojë më të studioj, në atë moment ju do t'jeni të humbur në Universitetin e jetës. Unutmayın sevgili çocuklar, Afrika'da her sabah bir aslan uyanır, en hızlı koşan ceylandan bile hızlı koşması gerektiğini bilir. Mos harroni, në Afrikë çdo ditë ngrihet një luan dhe ai e di shumë mirë që duhet të vrapoj më shumë se sa kaprolli. Koşamazsa açlıktan öleceğini de bilir. Sepse në rast se ai nuk vrapon, e di shumë mirë që do të mbesi pa ngrën. Afrika'da her sabah bir ceylan uyanır, en hızlı koşan aslandan daha hızlı koşması gerektiğini bilir. Çdo ditë në Afrikë zgjohet një kaprol, i cili e di shumë mirë që duhet të vrapoj më shpejt se luani. Në të kundër, ai do të hahet. Koşamazsa aslana yem olacağını bilir. Pra, në rast se ai nuk vrapon më shpejt, do të kthehet në ushqimin e luanit. Hayat sevgili çocuklar ölünceye kadar sürecek bir yarıştır. Jeta, nga lindja deri në vdekje, është në fakt një garë. Hedefleriniz olacak. O hedeflere doğru sürekli koşacaksınız. Do të keni qëllimet tuaja dhe duhet të vraponi vazhdimisht drejt atyre qëllimeve. Hayalleriniz olacak, o hayalleri gerçekleştirmek için sürekli çalışacaksınız. Në rast se keni ëndra, duhet që të punoni vazhdimisht për të realizuar ato ëndra. Hasan Hoca'nın ve Şerif Ali Hoca'nın dediği gibi Epoko Üniversitesi'ndeki arkadaşlarınızdan kopmayın çocuklar. Birbirinizi arayın, sorun, sık sık bir araya gelin. Ashtu si që tha dhe rektori Universitetit Fatih dhe njëkos dhe rektori Universitetit Epoka, ju duhet që në momentin që diplomoheni nga Universitetit Epoka të vazhdoni të ruani lidhjet me njëri tjetrin. Çevrenizi geliştirin, sivil toplum kuruluşlarına üye olun, sık sık bir araya gelin. Ju duhet që të ruani pra këto lidhje, duhet të merë një pjesë në organizatat të cilat ju bashkojnë dhe në të njëjtën kohë duhet të telefononi, duhet të takojni me njëri tjetrin. İş dünyası çevre ile döner. Ne kadar çevre o kadar iş ve ekmek demektir. Pra, të gjitha në botën e biznesit lidhen me marrëdhënie që ju keni me njëri tjetrin dhe pikërisht bota e biznesit rrotullohet rreth këtyre marrëdhënieve. Ve sevgili çocuklar, en önemli öğüdüm, itibar kazanın, itibarınızdan taviz vermeyin. Në fakt, sot të dashur student, vlera më rëndësishme është reputacioni që një individ gëzon në shoqëri. Dünyada en zor kazanılan şey itibardır. En kolay harcanan şey yine itibardır. Në fakt, reputacioni është gjëja më e vështirë për të fituar në jetë, por në të njëjtën kohë është dhe gjëja më e lehtë për të humbur. İtibarınızı koruyun, verdiğiniz sözleri tutun, borcunuza, senedinize, çekinize sadık olun. Ruajini reputacionin dhe mbajeni fjalën e dhënë dhe mos merrni borxhe. Beyaz eşya üreticisi, ünlü sanayici Boş'un dediğini unutmayın. Mos harroni fjalën e industrialistit të famshëm të kompanisë Bosch, i cili thot: İtibar kaybetmektense para kaybetmeyi tercih ederim. Përpara se të hum reputacionin, preferoj të hum pasurinë time. Sizlere başarılar diliyorum. Yolunuz açık olsun. Kolay gelsin, emeğiniz yağlı olsun. Dışarı të falenderoj të gjithë dhe të gjithë parë e kryefjala e kësaj ceremonie është studenti. Në fakt, kjo ka qenë dhe kryefjala Universitetit Epoka gjatë viteve të tij të aktivitetit. Sot, ata studentë të cilët i besuan të ardhmen e tyre një universiteti të sapo themeluar janë në radhët tuaja, në pritje të nisjes së një etape të re në jetën e tyre, atë të karrierës profesionale. Gjatë viteve të aktivitetit të tij, Universiteti Epoka ka pasur një kryefjalë tjetër gjithashtu. Ai është cilësia. Cilësia në mësimdhënie, cilësia në kërkim shkencor, cilësia në infrastrukturë, cilësia në komunikim. Sot është e udhës në këtë ceremoni që ne të vlerësojmë pikërisht cilësinë në të nxënë. Kam nderin të ftoj në skenë zotin ministër, i cili zotin Polo, i cili do të japë çmimin përkatës për studentin më të mirë të vitit 2010, i cili është Esmir Demaj.
dëshiroj të ftoj në skenë Zotin Agron Reka, profesor doktor Agron Reka, rektori Universitetit Shtetëror të Tetovës, i cili do t'japë çmimin e parë për studentin e Bank Financës, i cili është renditur i pari në rezultatet e tij gjatë 4 viteve të studimit, profesor Agron Urdu. Lërtim Mera. Ju faleminderit që më dhatë mundësin të jem sot këtu i pranishëm ndër të gjithë këto mysafir. Në emën të Universitetit Shtetëror të Tetovës u apërcjell urimet tona nga zemra. Sa jam rektorum profesor doktor Hasan Kaplan. Kalmadi çok sözler demek için onu da të thamë vetëm dişka. İsterim bir şey deyim. Bu gün bir, çok büyük bir gün sizler için, öğretmenler için, studentler için ve büyük bir gün hepimiz için. Farklı derim. Kryetarin e Këshillit të Akreditimit të Republikës së Shqipërisë, njëkohësisht dhe këshilltarin e kryeministrit për arsim Zotin Bardhyl Musaj, i cili do të akordojë certifikatën përkatëse dhe dhuratën simbolike nga ana e universitetit për studentin më të mirë të inxhinierisë së ndërtimit, i cili është Enea Mustafaraj. Tashmë është koha të kalojmë në momentin e shumë pritur të ndarjes së certifikatave. Fillimisht do të fillojmë me të diplomuarit e programeve master. Kam nderin të ftoj në skenë prefektin e krajinës së Bollus në Turqi, Zotin Ibrahim Özçimen, i cili do dorëzojë certifikatat e diplomimit për disa nga studentët të cilët kanë përfunduar me sukses programin master në Universitetin e Poka. Të diplomuarit të cilët të dëgjojmë emrin, lutem të ngjiteni në skenë për marrjen e certifikatës përkatëse. Sot dy fjalë paraprakisht, mund të presësh lutem. Ben ilk defa Balkanlara geliyorum ve çok heyecanlı olduğumu ifade etmeliyim. Është hera e parë që unë vi në Balkan dhe dëshiroj të shpreh që jam shumë emocionuar. Eşim de burada. Në të njëjtën kohë dhe bashkëshortja ime është mes nesh këtu. Biz yıllarca bu toprakların hasretiyle büyüdük. Ne jemi rritur prej vitesh me kujtimin për këto toka. Ve burada atalarımızın ayak izlerini görmekten çok büyük mutluluk duyuyoruz. Dhe për këtë arsye jemi shumë të lumtur që më në fund kemi mundësinë të vim këtu. Ve burada Arnavut dostlarımızla birlikte bir sürü eğitim kurumunu açmış, başarmış olmanın aynı zamanda bir başarılı bir üniversite kurup onun ilk mezunlarını vermiş olmanın çok büyük mutluluğunu duyuyoruz. Bu konuda emekleri geçen iş adamları, öğrenciler, öğretmenler, veliler, herkese kalbi şükranlarımı sunuyorum.
bu müessesenin çok büyük başarılara imza atmasını diliyor. Herkese sevgiler, saygılar sunuyorum. Unë jam shumë i lumtur që ndodhem këtu me ju sot në kuadrin e ceremonisë së diplomimit të studentëve të Universitetit Epoka. Ju uroj shumë suksese gjatë jetës së tij akademike dhe ju falenderoj për mikpritjen e ngrohtë. Diplomuari i parë Ikli Hakrama. Ali Osman Topal. Anduela Lile. Ibrahim Meshejan. Recep Rada. Halil Karamash. Oktay Koç. Yunus Emre Yıldız. İsa Erbaş. Luan Gila. Yanela Peshkopia. Rion Dreçka. Mirela Shmili. Florina Kristo. Idaver Sherifi.